frekuenca e atdheut tuaj. Më afër. Më afër. Emision për bashkëdhëtarë. Kosova ka shumë ekspertë të përgatitur dhe shumë prej tyre jetojnë edhe në vendet të tjera tashmë. Ata janë të shpërndarë në shumë vende në botë. Për këtë emision, kemi ftuar një ekspert shëndetësor, që ka bërë studime në Harvard, por nuk harron nevojat shëndetësore që ka edhe Kosova. Unë jam Hyrte Jeci Murati. Doktor Gani Abazi është nga PEA. Ai është ekspert shëndetësor, doktor rezident tani në psikiatri, që është krijuar për të promovuar shëndetin mendor, edukimin mjekësor, kërkimin shkencor, shëndetin publik dhe punën e kujdesit shëndetësor humanitar për komunitetet në nevojë dhe botën e zhvillim. Ai ka bërë studime të avancuara në Universitetin e Harvardit në Shtetet e Bashkuara, ka një përvojë të gjatë të punës në klinika të ndryshme, por në fokus të karrierës së tij ka ndihmën për pacientë në Kosovë. Një ambasador i Kosovës për nevojat e pacienteve të Kosovës. Doktor, mirë se erdhët. Mirë se gjeni, faleminderit për ftesën. Aja qëllova prezentimit. Edhe që po. Doktor Gani Abazi, ju këto ditë keni ardhur në Kosovë për puna, po? Në kuadër jo, faktikisht kom marrë për pushime, kjo sepse me datën 10 qëshorë dhe të fillaj specializimin psikiatri në një spital Bergen, New Bridge, Medical Center, që gjendet në New Jersey, është 30 minuta larg nga New Yorku. Okay. Edhe programi shumë intensiv, kështu që i kom disa jo pushim dhe i me dhe qëshor, edhe me ndova ta vizitaj një pjesë familjës që jetën këtu në Kosovë. Ku jetën familja jutë? Tani jetën kryesish në Pejë dhe në Prishtinë, ndërsa nana është në Amerikë me mua, kom sjellë në Amerikë. Asa, mirë. Faleminderit. Që sa kohë jeni në Amerikë? Ka rreth 15 vite. 15 vjet atje jeni, apo? Po. E, ju keni kryer studimet bazë të mjekësisë në Prishtinë? Po, në Universitetin e Prishtinës, Fakultetin e Mjekësisë. Si u bë që shkuat atje? Shkova që e mora bursën ambasador nga Lottery Foundation. Po. Taj program prezentoj një profesor kanadez që ka qenë vizitor të në Kosovë, Dr. Peter Markerstein. Edhe unë aplikova, planova bursën, për bursa ishte limituar në 25.000 dolar, edhe unë aplikua gjithandej, edhe ja që ndodhe që Universiteti Harvardit më pranaj, në studime master, në studime të shëndetësisë publike, me koncentrim politika shëndetësore. Mirë për studime në Harvard ishin shumë atë larta se 25.000 dolar për atë program të master, edhe mirë për Universiteti Harvard dhe shumë i pasur, ka shumë program bursa, dhe ata më dhanë një bursë të dytë dhe unë arrita të shkoj atje. Edhe pas i diplomova në master apo magistraturë, si kemi thënë më herët, një spital i Harvardit, neurokirurgjia, departamenti i neurokirurgjisë në spitalin e fëmijëve të Harvardit, më ofroi një kontratë pune që të jem hulumtues shkencor me fokus kryesisht hidrocefalusi, epilepsia, dëmtime traumatike të rrënurit e kështu më radhë. Edhe unë për disa vite kom bëhë limtime shkencore në spitalin e fëmijëve të Harvardit, mirë po dhe dy spitalet tjera, Brigham edhe MGH, edhe gjithashtu në MIT. Për mes punës shkencore mora green cardën. Falni. Edhe atëherë arrita që kryova, Harvardi më japi një idejë që mund të ndryshoj botën, faktikisht, një gjë të tillë shumë kolegë mi e kanë bërë dhe bojnë, do më thonë bojnë ndryshime inkrementale në për botën në shëndetësi. Edhe unë këmë bërë politika shëndetësorë për disa vite, në Kosovë, në Afrikë, një apërni e kështu më radhë. Edhe pas taj, pas ju përra shtetja së Amerikanë, kom pas shumë frikë për nonën, mos në anëri mes muret këto, dhe e rregullova që ajo të vijë atje dhe të merr letë në Amerikë. Edhe atëherë i dash provime shtetënore, apo nostrifikuese që janë për mjek, edhe në Amerikë, edhe u licencova si mjek, edhe aplikova në gjithë Amerikën, për qytetet kanë qenë kryesisht lëndë kirurgjike, kjo për arsye se disi që nga universiteti, që nga fakulteti mjekësisë, ne edukohemi që të glorifikojmë ashtu lëndë kirurgjike. Nuk e di, po mu u pranova në psikiatri, spitali në New Jersey, është i dyti spitali më i madh në Amerikë
për numrin e shtretërve, spital publik, i ka 370 shtretër vetëm në psikiatri, edhe në shendra e parë firuse në shtetin New Jersey, i cili ka 9.5 milion banor. Kjo në kupton që do të ketë ekspozim klinik në taj rasteve shumë të rola, gjithë gjonë që është në psikiatri, mund tjetë aty. Po, që sa kohë jeni aty? Po tani do të fillojmë, edhe akum asë kanë filluar, me 10 qëshorë do të fillojmë. Do me thonë, aty është qështje specializimi, apo? Po, specializimi është 4 vite. Më fali, doktor, ju e kishit të zgjedhur vetë këtë drejtim, apo sepse pashë një gamë të gjërë të fushës shëndetësisë që ju keni... Aty, kur aplikon në Amerikë, të i radhijt programët, okay. Dhe le themi, unë e kumë radhijt kirurgji nëmër një, psikiatri nëmër të. A, dhe më thonë, ata për zgjedhin ku kanë nevoj? A, jo, vazhdisht se si shkon në intervista, aty është konkurencë vëtënore, sepse edhe nëse ti licencosh në Amerikë si mjek, jes dhe thosh që spitalit prënën, aty duhet shkosh në intervist, edhe aty janë mjekët nga Amerika s'pare, por janë edhe mjekët nga India, nga Pakistani, nga Gjermania, nga Australia, nga gjithë bota, faktikisht, është konkurencë botënore. Edhe ata më zgjedhën mua. Edhe do ta theksoj këtu që aty në atë spital, në departamentin e psikiatrisë, ka qenë një specializant nga Kosova, me emrin doktor Shapajtesa Kukaj, faktikisht ajo ka shku që fëmijë në Amerikë, dhe ajo ka dhonë një rekomendim për mua aty brenda. Unë nuk e di se çka është biseduar, po unë nuk e di çka është biseduar në komitetin që e zgjedh specializant, por unë shumë mendoj që rekomandimi i saj ka pas një rëndësi. Po, është gjë e mirë kjo me pas një ekip edhe njerëz që ndoshta jo vetëm si shqiptar që jeni në ekip, po ndoshta kuptoni më lehtë edhe në profesion edhe. Jo, unë jam shumë mirë njës, do më thonë, s'pari është ajo ndjenja komtare që ne jemi shqiptarë, por një kusisht edhe është ajo edhe humane, po pra. Që ne gjithë mundohen që ndihmojmë pacientë, edhe jam mirë njës dhe e saj që e ka dhonë një rekomendim të e prërë të saj. Faleminderit, edhe unë po i them me asaj. Ju faleminderit. Doktor, e pash pak një CV tuajën, kishit alamet punime shkencore të butuara në për revista me kredibilitet, me kredi që quhen, edhe gjitha jo ju ka bojuve një personalitet në fushën e shëndetsis kredibil edhe serios, pra ndaj edhe do me thoni keni dyrë të hapura gjitha ndaj. E pash që dhe that ju që keni hartuar politika shëndetsore edhe për Kosovën. Çka nuk kuptojnë këto? Unë kam qenë këshilltari i Ministrit të Shëndetësisë në vitin 2012. Kam qenë për 18 muaj edhe orientimi im ka qenë që ne të bëjmë një reformë me fillë shëndetësore, ashtu si që ka bërë Kroatia, Slovenia. Do me thonë, Ministri Shëndetësisë në Kosovë, keni qenë këshilltari. Po, ka qenë këshilltari jashtëm, edhe në Evropë është bërë një transformim jashtëzakonisht i madh i sistemit shëndetësor në 20-30 vite të fundit, sidomos mas luftës së ftoft, edhe që të shikojmë gjitha këto vendet, për shembull, spore nga këto vendet që kemi ofër, Sloveni, Kroaci, Hungari, Çeki, Slovaki, Poloni, që gjitha i kanë reformuar sistemin shëndetësor, edhe kanë bërë arritje jashtëzakonisht modhe, dhe nga të formë që shumica përmeson që gjitha procedurat që bëhen në Gjermani, në Francë, më bëhen edhe në Poloni, edhe në Çeki, e kështu me radhë. Edhe më ndova që Kosova, në aspektin strategjik, duhet të jetë në hapat e Kroatisë, Slovenisë, Hungarisë, e kështu me radhë. Mirë po, ajo që unë e pash, do më thonë, mendimin e institucionëve botërore, si që është bën kapitore, edhe Osajdi e kështu më radhë, që janë institucionet donatore për shëndetësim. Falë, nëse ki piko afan, me lukë nuk banë me po, bëse dëgjot krisma atë në. Falë. Në falë ti mua. Po? Jo, kërkaj falë. Institucionet botërore? Mirë, për në Kosovë kam munguar edhe akuma më ndaj që munguar në vëllnejti politik për një forët me fillë shëndetësore. Për fatë keqë, ajo që une më ndaj tani, për pas për ju, asa për ju dhe shgënyse që këm pas nga përvoja ime, pra shumë vite, është që për fatë keqë, shëndetësia aktualizohet vetëm gjatë fëshota zgjedhore, japën gjitha ato printime, edhe pas zgjedhjeve, shëndetësia nuk është ma prioritet. Edhe unë shopë shëndalë një akuma nuk kemi shërbimi shëndetësore.
dhe shërbimet sigurimet shëndetësore, po më falni, sigurimet shëndetësore, se unë akoma jam me urorë të Amerikës, si kërkoj falje. Të lutem. Sigurimet shëndetësore janë, domethënë, hapi parë që të krijohet qasja dhe të përmirësohet cilësia e shërbimeve, për arsye se në thonë në shëndetësi publika, në politika shëndetësore, sigurimi shëndetësore e shpëndajnë rëzikon prej një individi në gjithë populatën, rëzikon financiar, edhe një pjesë e madhe e pacientëve tanë shkojnë në vende të shqinë, vende ndryshme. Po, po është kjo... një përvoj shumë keqe që ka kalu Kosova dhe njerëzit e saj me këto, edhe ka pas një përpjekje atëherë në 2015, nëse zgaboj, me ba një sigurim shëndetësor, por nuk ka lëviz më tutje. Si ekspert i shëndetësis, edhe Kosova ka shumë mjek në mërgat, qëfar modelesh mund të praktikoj Kosova që të avancoj ose të bëj nismë të mbarë në sistemin shëndetësor? Ne mund të shikojmë ata që ka bërë Kroacia ose Slovenia. Po, cila i përshtatet rrethanat Kosovës, nivelin e zhvillimit që kemi, GDP-n për kokë banorë është një faktor tjerë. Kështu. Spari duhet këtë sigurimi shëndetësore dhe këtë sigurimi universal shëndetësore është një nga drejtat e njerëzve të gjitha vendet e Evropës kanë. Edhe kur filloi sigurimi shëndetësore në 2 vitet e para më të jetë më vështirë, raport me vështirë kështu më radhë, mirë po aty bëhet grumbullimi i mjeteve edhe qendja ekonomisë Kosovës, pavarësisht që mund të mos jetë shumë e mirë, përsëri ai do të jetë një, le të themi, një përmirësim inkremental, fillestar, drejt krijimit një buxheti që mund të jetë 4-5 herë më i madh se ai aktual, edhe me atë buxhet 4-5 herë më të madh, atëherë do të mund të bëjnë investime kapitale, trajnime shëndetësore dhe standardizimi i shërbimeve shëndetësore, trajnimeve i kështu me radhë me Bashkimin Evropian, pasi që është interesi jonë strategjik që Kosova të futet Bashkimin Evropian. Edhe një përket duhet vullneti politik, dhe vullneti politik është kryesisht deklarativ para zgjedhjeve, mirë po pas zgjedhjeve ai është një praktikë që është vërtet kjo ka ndodhur dhe vazhdon të ndodhë te subjektet politike fatkeqësisht. Doktor, a na tregon përvojën tuaj të punës në klinika amerikane për shembull? Unë faktikisht deri më tani unë kam qenë si punëtor shkencor, kam bën ai thonë clinical research, ulëmtim klinik me pacienta, që unë nuk kam marr pjesë në trajtimin e drejtë për drejtë pacientëve, për atë formë, për atë shkosa kam qenë jo licencuar, s'pare, s'dyti nuk kam qenë pjesë e programit specializimit, mi për tani që nga dhejtë qëshorit do të fillaj, hullimtimet e mija kanë qenë kryesisht në, do më thonë, në sundje të rurit, ambicja ime fillestare ka qenë që të bëjmë neurokirurg, mi përja që do të bëjmë psikiatër, ndoshta është fat, ndoshta është nuk e dik, në kryzija në Amerikë është 7 vite, edhe gjithashtu psikiatria është ma letë, mirë por njëkosisht psikiatria kërkon ma shumë analiza, thejla, kryesisht në botën intelektuale të njerëzve, ashtu më radhë. Ndërko që në kryzija kërkon punë manuale, kërkon operacionet më të janë 7-8 orë, 9 orë, e kështu më radhë. Edhe gjatë natës mund të jetë më intensive. Doktor Petrela, për shkak është jashtë asaj fushë? Po. Në Shqipëri. Në Tiranë, do të thon tash është në pension, duket, po është shumë i njohur. Këto fusha që janë më delikate, më duket edhe ju vetë ekspertë shëndetësisë e keni pak si zorti pranoni se ju sfidojnë apo? Mendoj që në shëndetësi kam qenë shumë ambicioz. Apo? Këtu në shtetin e Prishtinës, profesori i neurokirurgjisë dhe kirurgjisë përgjithshme ka qenë profesor Arsi Marina, tani është në pension. Edhe për mua ka qenë një mentor gjatë studimeve, për shka jam shumë njës. Unë e po të arrasin që si student, të shkoj në Dartmouth si student i shkëmbyrë, që e student që i thuin. Pastaj shkova për rrëth 4 javë në Kanada, në 2 spitale, në Ottawa General Hospital dhe Hawkesbury General Hospital offer Montreal. Pastaj në Holland, gjithashtu kom bon një shkollë verore në neurologi dhe neurokirurgji.
Edhe dallojnë shumë këto shkollat mes Evropës dhe Amerikës, më duket është një ndarje siç e don Atlantiku këto kontinente. Po, sistemi në aspektin administrativ dhe ligjor, sistemet janë ndryshme, por mjekësia, shkenca është e njëjtë. E njëjtë, më thon, trajtimi është njësoj. Ashtu, domethënë shumë procedura faktikisht unë e lexova tani që përgatitem filloj psikiatrin, specializimin psikiatri që në Gjermani që nga Sigmund Freudin atko, psikiatria ka qenë shumë e zhvilluar. Mirë, po tani në Amerikë shumë gjona e kanë të i kalu zhvillimet në vendet evropiane. Evropa më ta ketë traditën, mirë, po Amerika më ta ketë më shumë inovacione, zhvillimet e kështu me radhë. Ata investojnë shumë në shkenca, po. Ako më lem shumë i madhe mjetë financiare. Unë e di që ai spitali ku kom bëhë limitimi shkencore, Massachusetts General Hospital, ai ka bëhë për 2-3 vite, se pas usnews.com, ka që është një website që më në të rënë, do më thonë, gjornat më interesante në shëndetësi, ka shpenzuar mbi 993 milion dolar, vetëm në hulumtime shkencore, një spital, që do të ofër 1 miliard dolar, vetëm në hulumtime shkencore, dhe ajo është një nga 18 spitalet Harvardit, që ajo mund të bije ndoshta sa gjithë Gjermania ose gjithë Franca. Unë e di që spitalin Düsseldorf ka shpenzuar rreth 15 milion dollar në vetë, që i bie, dhe më thonë, ai spital mund të ka shpenzuar ma shumë se gjithë Gjermania, vetëm në hulumtime shkencore. Dhe ato e në hulumtime që janë dërmat ma sviduse që janë, për shumë transplantët, për shumë ma serioze, lethemi e smundje që e rola që janë të melqis, pompe disease, e kështu me rola, dhe me thënë, Alzheimer, lumtime që deri tash jo të ditura, sigurisht shumë treja dalin prej aty. E, po du më këthio dhe njerë të Harvardi, doktora, qëfar ka qenë përvoja jo të gjatë studimeve aty? Përvoja ka qenë dhe jashtë dhe konshme, dhe Harvardi mu më kanë dëshuru si mjek. Ashtu? Për arsye se në shëndetësi publike studiohet qasja ndaj popullatës, miliona njerëz në njëjtin kohë. Ndërkohë në mjekësi, ju keni pas temën bashkë aty apo? Ka qenë politika shëndetësore në kuadër shëndetësisë publike. Ndërsa në mjekësi studiohet qasja individuale, çdo pacient një nga një. Edhe të unë ndryshoj qasja ndaj shëndetësisë, sepse ndaj mjekësisë përgjithësisë, sepse ne mund të ndihmojmë një personin një nga një, mirë po, që ne të bëjmë politika shëndetësore, mira, ne mund të ndikojmë në shëndetin e miliona njerëzve. Ose do më thonë të merën masa njëherë të shëndeti publik, pas taj trajtohen veç e veç, apo? Po, në mendoj që, do më thonë, politika shëndetësore kanë bëjmë me popullatë. Sigurisht. Ndërsa si mjek, për shumë të letemi e kirurg, të bërë një përsonë njëtë në kohë. Një nga një, që thua një 1% at a time. Edhe tashti, qasja ime, është që ta kombinoja qasjen taj miliona njerëzve, politika shëndetësore me qasjen individuale që do të jetë trajtimi psikiatrike pacientave me ankesa smundjeve mendore. Edhe kjo ka qenë një. Në anën tjetër, kolegët e mi në atë në Harvard kanë qenë ndërmat mirë për kado që kanë orë. Tani, shumë në ishan klasa dhe një pytje që ndoshta jo vetëm unë, po gjithë e kanë po, pse më zgjedhën mua? Po. Ashtu, sepse unë e shoh, kolegu im është një nga më të mirë në Japoni, tjetri është një nga më të mirë në Gjermani, tjetri nga më të mirë në Iran. Po. Kështu që edhe e kombinjen që unë e kumsu më shumë edhe nga kolegët e mi se nga profesorë, sepse që të gjithë kanë pas përvoje të jashtëzakonshme. Që kanë bërë bashkë në nga vendet e tyre aty. Edhe për shembull, gjithsecili ka bën diçka të veçantë në karrierën e vet profesionale. Unë e di që ka qenë një mjek amerikan që ka shërby në ato rajonë në ku jetojnë, do më thonë, a i quëm indian, indigenous people, do më thonë, a që janë rezervime në ato, do më thonë, aty është kujdesi shëndetësor më neglizhuar, edhe që gjithë kanë bërë diçka të veçantë. Shoku im, Yoshiki Ishikawa, nga kolegu im nga Japonia, a i ka bërë një punë të jashtëzakonshme për ndëlimin e vetë vrasjeve në mesin e zonjave, femrave të mëshuara. Kjo sepse një për një gjatësia është ma lartë në botë, edhe me shkujtë të vdesin më herët, edhe koha një rritje, një numër të matë e grave të mëshuara, cilat janë vejusha dhe cilat
bie në depresion, domethënë, kanë krizat depresionit që ndoshta i qon deri në ato faza. Për këtë përvojën Harvardit, jo rastësisht ju pyeta, sepse të gjithë studentë mirë në Kosovë dhe ose të gjithë familjet kanë ëndra me qenë pjesë e Harvardit, një prej universiteteve më të mira në botë. Edhe ka pas studentë tjerë shqiptar atë? Po. Në kohën kur ju keni qenë, cilat ditë keni qenë? Jo, në kohën kam qenë, domethënë 2006-2007, në kohën kur kam qenë nuk ka pas. Po. Nat vet. Po. Mirë, ka pas vite paraprake dhe vite po, pesmere. Po, dhe vazhdon të ketë. Po, vazhdon të ketë. Po, mirë, po, në ditë shka që unë kom dëshirë të apeloj të studentat që mund të janë ambicios për të aplikuar në Harvard. Ajo është që Harvardi synon të gjaj atë uniken, atë që është e rrallë, e veçantë, do më thonë, pjesh i zakonshëm, kjo s'do të thotë që ata të pranojnë. Nuk përbën lajm atje. Nuk përbën lajm. Do të jesh i jashtë, të bësh diçka unike. Pas një diçka shumë të veçantë që ata mund të josh. Që flasim për kolegët mi, unë kam pas rastin të kem një kolegë, doktor Kamjera, Allah, nga Irani. Pse pa të zgjedh, ke marrë përgjigjen, që shtë zgjodhën ty atje? Unë nuk e di ato, janë konfidenciale zgjedhjet. Po që shpëta merë mendja, që shtë kanë zgjedh? Unë e kom pas, ta paraqes një vizion. Po? Oke, okay, që ka dishtë, pse unë e dëshërë pranohëm në atë program, edhe ishte kjo pikrisht reforma shëndetësore, unë thashë, unë si mjek, përsho shumë zatë, sa diplomova. Kishit bëma atje këtu. Po, sa unë si mjek, në Kosovë përsho që ka shumë sfida cilat dëshirit i atërsoj, mirë, por nuk e kom një uri në teknike, se si ta bëjnë. Për këtë ashtu, unë dëshirit të vinë Harvard, që ta mësoj atë një uri teknike. Dhe më thëmë, për ta ka qenë diçka e re. Po, ata kanë shiku, do më thëmë që kë mjek mund të shkojnë Kosovë dhe mund të bënë. Në çka kishit specializu, kishit diplomu këto, që është diplomu? Faltet mjekësis. Po, kështu në fush në të ngusha jo, të përgjithshme. Po. Sa po i kishit kryu studijat? Po, dhe unë isha 6 muaj, faktikisht, kënë kry stazhe në licencimin po. Kënë Kosovë, dhe unë isha në gjithë dëzëltarëf për rrët 2 muaj në neurokirurgji, dhe po ta mësin që të qëndrojnë në Gjermani, mirë po. E këto lumtimet tuaja pasaj keni bërë edhe në vende të tjera në botë apo? Në vende të tjera kemi bërë kryesisht politika shëndetësore, shëndetësi publike, për shembull për Afrikë ose për në Japoni kam qenë 3 herë. Edhe kem qenë Hiroshima dhe këtë qenë shumë se Japonia është karboni mërkulli i faktikë, po? Sepse indikatorët e shëndetit në Japoni në vitet 30-ta kanë qenë shumë dobët. Po. Mirë, për tani, Japonia, për një gjysmë shekulli, ka indikatorët më të mirë shëndet, ndër më të mirë në krejt planetin e tokës. Edhe pse ka përjetuar një krizë. Gjasinë ka pas më të lartë, më duket tani në këtë vit konkurron me Luksemburgun ose me disa vendet vogla evropiane. Shërbi ka shërbim universal shëndetësor. Në aspektin shëndetësisë publike, ne vizituam shumë, do më thonë, se si i trajtojnë njerëzit vulnerabil, njerëz që, le themi, kanë dëmtime në punë, ose kanë pas aksidente, dhe ata kanë program qeveritar, që ata mi reintegru në punë. Po, doktor, në këtë përvojë në hulumtimeve që ju keni në përvendet të ndryshme dhe në Amerikë në veçanti, keni arritur të përcjellë në sistem shëndetin publik në Kosovë? Po. Dhe? Ato që kom arrit të bëjë, unë në kom po që Kosova ka përmërsime të jashtë zakonshme. Unë e di një gjo që shumë mortaliteti infantil ka qenë shumë i lartë të fëmijët. Pa për para. Ata që lindin në para kohë dhe në kohën, do më thonë, ka qenë dërë matë lartë, përmërsë thonë matë lartë në Evropë. Po? Dhe shta tani, mortaliteti infantil është përmërsuar dukshëm. Pa. Edhe unë e kom pas nderin që tako me doktoreshën në drejtoreshën në neonatologjisë, doktoreshën Harrie Smalje, dhe ata kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, do më thonë, tani Kosova rritet jashtëzakonisht mirë, gjithashtu në vdekshmërinë e nënave shtatzëna. Po cilët janë indikatorët që qojnë në përmirësime këto, do më thonë, a është një vetëdije përgjithshme e nënave, një përmirësim, një se na folën për sistemi shëndetësor që qalon, edhe çka ka ndikuar që këtë... Në të që janë shumë faktor. Po. Kuptohet është edukimi i nënave, po njëkësisht është edhe kualiteti procedura, kualiteti standardizimi i shërbimeve. Po. Edhe unë e shoh që aty për shkakun kishte një spital të ri të pediatrisë neonatologjisë. Po. Duket është një Sheikh Fatima diçka nga të bashkuara. Po.
do më thonë, pasaj, unë e shote kolegët i mi, që tani kom pasur rastin të takoj këto gjenerata të reja shumë ambicioze. Sa mirë. Edhe disi, ato sillen një pasion të ri, ata autorin konferenca, dhe unë jam shumë optimist, sepse edhe unë kom dëshirë që nga Amerika të ndihmoj kolegët i mi, që ka dëshirë ata ka nevojë. Qka mundesh me sjell nga e përvoja Harvardit dhe në këto vende ku ju keni qenë për ulumtime, që me i shty edhe kolektuaj këtu në Shqiptar në qenë në klinikën rësartë Kosovës, që të ngritet standardi i sistemit këto? Ne kemi pasur, kemi realizuar disa projekte për ndihmë pacientëve dhe për mësjellë teknologji në kuadër të QQKS, sistemit publik shëndetësor. Mirë për një kosisht, unë një munduar të asistoj kolektë mi kur kanë dëshuar studio një është vendit, kom arritur që ta bindi fundacionin e Rotary që t'ja 3 bursa, gjithës cila nga $25,000 për 3,000 Kosovës, edhe gjithashtu, dhe më thonë, kem bërë programin Gift of Life, kam qenë një gathë fillestar që kom njësë nga Bostoni, me Klaus Tuckfeld dhe Robaj Man, ju kemi afru profesor Mazlum Belengu, edhe që edhe ajo heq. Ata kanë bërë një punë shumë të mirë me Albanën edhe doktor Belengu të ndihmu fëmit me probleme me zemër. Ashtu që si ka njës projekti, o që mu më thire në disa në konferenca të Rotary, në cilat këmë dhanë fjallimi, edhe më në po që ajë program ekziston që 20 vite. Pa. Edhe më në i pësë ata, i thomë që pse nuk është për Kosovë, pse nuk e kemi për Kosovë. Ata më thanë që në asë kemë pasë mësi që ta fillojmë, po në mund të në ndimoshti. Okay. Thash po pa tjetër. Edhe ata në i sjellëm 2 fëmijë të parë në spitalin ku unë punoja, në spitalin e fëmijëve në Boston, edhe unë ju ofrova profesor Mazlumit, si mentor që këmë pasë edhe të profesorët më të ndeshë më të mirë në Universitetin Prishtinë. Edhe i thash, a mund të heqësh ti? Edhe Amerikanë mund të thanë që në asë që ka pa rregullsi edhe ne ky këta 2 fëmijë të parë janë si test. Pa. Që nuk shkon mirë, kjo nuk mund ta vazhdojmë. Po okay. Që shkon mirë e vazhdojmë. Pa. Edhe ne i bëm 2 fëmijë të parë edhe patëm shumë vështirësi. Spari Amerikanë thanë që ne i heqim gjitha shpenzimet e tyre, por biletat ju duhet të i bëni vetë. Pa. Edhe ne bëjmë bledhën fonde për, do të thonë, 2 pacientë dhe 2 nenat e tyre, 2 fëmijë dhe 2 nenat e tyre. Edhe pastaj është i kushtuar shumë atë trajtimi. Na kjo shkoi me sukses, po tani qëllimi është që ne rreth 10 pacientë vetë i bëjmë. Po. Edhe muni një shqiptar që është aty në Boston, me emrin Luan Jashari, unë thashë ne duam New York, James, sepse ka shumë shqiptar. Mm-hmm. Edhe ai mund njëftoj me Albona Krasniqin, edhe unë eftova Albonen, edhe ajo punon të në Wall Street, pa. Edhe ajo boni mbledhjet fondeve për misionet dashme, pa. Edhe ka boni pun të jashtë zakonshme në përpër programe. Albona shumë e jashtë zakonshme, jo. Pa. Do më thonë, kjo profesor Mazlumi, punës është pa matëshme, ndoshta në shumë raste. Po, unë jam mirë njësë për gjithat punë që ajo ka po. Mirë po, ndërko që u kriju struktura, u konsolidu programi, atëherë unë e mora një rol ma pasiv edhe fokusova në prej tjera që i keshëm, ndërko që profesor Mazlumi, Albona tjera. Rënsishme me shty një projekt, sepse natyrisht gjitha punët nuk mund t'i bëj njëri ju vetë, por rënsishme me qenë si thuhet katalizator i një problemi që pastaj të tjerët me vazhdu. Por QQK-ja ka nevoja shumë dimensionale. Po, megjithatë, do të thonë qëllimi kanë qenë disa projekte, kjo ka qenë një nga ata që unë e kam nisur. Janë shumë mirë që profesor Vazhdimi, Albona dhe tjerë kanë dërguar dhe akoma dërgojnë, ata akoma punojnë. Po, pastaj kanë arritë të sjellin ekip mjekësh, ekipe këto. Kanë qenë disa herë, që me i kemi përcjell, që edhe, me qenë kosto më ulët për ta. Po, dhe ajo për fatonin, Albona ka qëndru që ka qëllu që të punojnë në Wall Street edhe në institucionë amerikanë që të mbledhë fonde. Po. Edhe kjo ka ndihmu shumë. Dhe përvet fakt që ka qenë New York edhe atje është një numri madhe shqiptore, por njëkësisht lidhet e saj me Wall Street i kanë dhëmë shumë programe. Sigurisht. Kështu që ka qenë një qasje multidimensionale, dërko që unë mendoj që unë këmë ba shumë projekte humanitare, por kjo më ka vënu mu personalisht që të filloj specializimin.
ndoshta gjithë kjo përvojë që kam kriju, do të më ndihmon që të bëhem psikiatër më i mirë në vend. Sigurisht se kjo përvojë. Shumë në Japoni që kam qenë, kam punuar për dy vende të Afrikës me një organizatë gjermane e kështu me radhë. Do të thonë, mjafton ndoshta përvoja e Japonisë që është ndoshta më e mira për me ju shërbys si bazë atë. Po është te Japonia kurceket. Ajo unë mendoj që ka bërë një mrekulli, do të thonë imagjinoj një vend tërësisht shkatruar nga lufta e dytë botërore, po, një vend që ka pas një dëshmëri shumë të lartë. E pasoja afatë gjatë, e pasaj lindjet me deformime. E pasaj, akoma unë këm pasuar si në Hiroshima të takoj një të mbijetuar nga bumë atomike, ajo ka qenë 7-8 vjeqore, vajzë e vokël, kur ka ndodhë, rrëthimi tashin është 7-8 të shka. Edhe, do më thonë, aton që ka bo Japonia është e jashtë kërë, mirë po, duhet të theksojmë që faktikisht edhe Japonia dhe Gjermania dhe shumë vendet tjera, që gjitha këtu në Korea Jugut, jonë zhilluar në ndimin e drejt për drejt Amerikës. Për shembull, shumë nga sistemet që i kanë Japoni, jonë faktikisht dizajnuar nga Amerikanet. Okay. Edhe, më falni, ndoshta jonë shumë pro Amerikan, por unë me dhe që kudo që ka shku Amerika, ka zhilluar të në. Për shembull, ne mund mos të kishim një Gjermani të bashkuar sot. Ne mund mos e kishim Kosovën, në shta. Ashtu, ashtu. Se nuk do të harrojmë mbështetjen e drejt për drejt në luftën e Kosovës që kemi pas. Po, tani kur po shikojmë gjitha këto luftra që pëndojnë tani që jenë shumë të thejnë zemrën, unë mendoj që ne si Kosovë kemi qenë shumë fatë. Shumë fatë. Po vi këtu në Kosovë dhe përshë një zhvillim të jashtë zakonë shumë rrugë, përshë qendrat të tore, Kosovë në jemësu... Nësë me ta morë menja që një Kosovë e vogël, është e bëna. Më ka ndohë që nëse më lijo, ta them njëra shumë interesant. Ka qenë një patiente, ka pas të mërë në kokë, dhe unë arrita nga Harvardi, se Harvardi ma kryoj një platformë me pas në dikem, që ajo kishte të mërë në kokë që nuk mund të projojë, asë Shqipëria, asë Kosovë, edhe unë aranjova që ajo të operohet në Dubai, në Emiratet Bashkuara, në Abu Dhabi faktikisht. Edhe ajo operohet dhe sot është gjallë. Edhe familja e saj me vitet tona më luti që unë shkoj për të rikthyer vizitoj. Edhe vitin e kaluar edhe këtu, edhe unë e di që ai fshati i Xerzës ka qenë një fshat ku janë kultivuar shumë specat edhe po ka qenë tërësisht i rrafshët. I shkatrum gjatë luftës shumë. Mirë, po tani unë shkova në fshatin Ratkoc dhe familja pacientes mori mune Xerz. Po. Edhe aty tani e shoh një qendër të madhe tregtare. Pa ta njerëz janë shumë kontor të tharë. Po ka restorante brenda, ka shërbime, thash, o, sot i madhës, kur është zhvilluar kaq shumë. Po sepse janë njerëz shumë punëtor, ajo zonë ka shumë gurbetçar, edhe fatkeqësisht dikur është mbajtë me shumë punimin e tokës, ta shumë djemë të ri kanë dalë edhe prej atje. Ka pas edhe ka student mirë të asaj zone i një, kam pas edhe në fakultet, prandaj edhe nuk është për më çudit. Po ju qenë këtë kogja shumë vjet, 15 vjet pa ardhë në Kosovë? Jo, në kam ardhë vazhdimisht. Po nuk të karo me kalu ka ajo zonë të shta. Në kohë këmë në në Universitet në Zvizër në Gjenevë, edhe se kjo politika shëndetësore, këmë ligjëru ekonominë shëndetësisë, këmë shku në Gjermani shumë shpesh, mirë po, ajo që disha të thëmë me rastin e shemblën e dzezës, është që gjithë kënë Kosovë ka zhvillime. Ka zhvillime. Ja është rrugë për shemblë, në Ferizaj shkon për 35 minuta, këta dhejtë. Po, tash, rrugën e keme të mirë, por kemi nevojnë në shëndetësi për shemblë. Ta bëjmë edhe shëndetësin të mirë, pastaj po besoj që... Kër jemi të shëndetësi, është edhe i fenomen. Po? Që këtu, sa unë e këmë vrejtë, edhe mund të kemi gabim, ju mund të me edukonin në raport me këtë, ka një përzirë e sektorit publik me sektorin privat, edhe një në kryu klika të interesit, klika financiare të interesit, edhe ato faktikisht prashkosa biznisi përfitimi vazhdojnë klika të sektuar, segmentet të sektuar, ato pëngojnë një reformim të sistemi shëndetësor, edhe për këtë duhet vullnet politik, edhe vullnet shumë i fort politik, një odheqës politik që ka një mandat fuqishëm nga populli, edhe ajtë bazohet në ekspertisë mërë fillë. Për shembull, ju i përmendet që i kanë filluar të bëjnë sigurim shëndetësor, unë me gjithë respektin për ata gjithë ata kolegë
mi. Ka qenë iniciativë po, në 2015, po por nuk e di, nuk është çu përpara. Ata nuk kanë as trajtim formal as përvojë. Ata duhet ta bëjnë ekspertët. Jo, ka qenë një vendim politik, nuk e di për ekspertë shëndetësor. Ka qenë një vendim politik për ta çuar përpara një çështë ligjin për sigurime shëndetësore, por ka stagnuar aty pikërisht për shkak të këtyre po, pengesave që ju po i përmendni. Ajo që dëshoj 2015-2016. Ajo që dua ta them, momentin kur krijohet vullneti politik. Po. Persona që bojnë sigurimi shëndetësore, ne duhet i kemi ata që kanë përvojnë sigurimi shëndetësore në përbohë. E qartë, si edhe modele që kanë sigurimi, funksionuar. Jo, letë themi në vendet e rajonit, por unë e di që me sëmëdhanë se temi i shumë në Indi, në Kinë, në Hungari, në shumë vendet tjera, në Angli, kanë pas përvoja për me sigurimi shëndetësore për miliona, miliona njerëz. Ne duhet kemi pikërisht këta që kanë rekord suksesi. E qartë. Në vend në zhvallim, për shembull në Kilin, në Meksik, po. Kështu më radh, na duhet të sjellim ekspert më të mirë të botës, ta kemi bankën botërore që ta të mbështesë financiarisht, sepse ata mund të jenë shtet, edhe banka botërore është e vullnetshme. Unë për fat, kom pas një gjem kem profesori im, i do më thonë në Harvard, është bërë presidenti i bankës botërore, ta shë ja i ka dalë pension, mirë po që Vullneti ka qenë që Kosova të bëjë një reformë mirë fillt shëndetësore. Edhe ajo të bëhet nga ekspertë që kanë rekord suksesi. Po, por sepse duhet më dhon hapësirën ekspertëve, por ndryshe e mbesim që kështu çush kemi mbet. Doktor, ju jeni nga PEA, po. Në fshati PEA-s. Çush e kam në fshati? Unë Jablanicë Leshone. Unë këta mishte mi nga Gjakova, i Nguci, thëmë një katonar. Apo, se këta gjakovartë nuk i dojnë fort katonata. Jo, ajo kam vetë si humor si Barcelet. Humor pak. Unë kam shumë miqë dashur nga Gjakova, gjithashtu. Si student, në PEA kanë pas parajgjykime ndaj drejtnicës, ndaj të sajrën. Mirë po, shoku më i mirë i studimeve për mua ka qenë doktor Besim Bytyqi, që është reumatolog këtu në Kosovë tani. I Suarekës? Jo, i Allatit të drejtnicës. Bytyq. Edhe po, edhe ajo është nga drejtnica. Po. Po ja, unë ju tham atyre, si është e mundur, ju i keni gjitha këto parajgjykim, po ja që shoku më i mirë ime, është nga drejtnica. Edhe unë kam një familje të xhani janë ata që janë më të mirë se një njerëz në Kosovë. Ashtu. Do të thonë janë polac. Do të thotë që këto parajgjykime, stereotipet, njerëz të shkolluar, domos sa do të njerëz që lexojnë pak e shohin që nuk mund të përgjigjohen, nuk qëndrojnë. Qëndrojnë absolutisht, po e bëra sa për relax, sepse për relaksim unë jam tani, jam katonar i Bostonit. Ah, okay, atje jeton. Ti sa jeni edhe ma vonë do të bëhem katonar i New Yorkut. A ka shumë shqiptarë në Boston? Shqiptarët në Boston janë kryesisht më shumë ka nga Shqipëria. Apo? Sa ata më herët kanë migruar atje. Po, edhe gjithashtu një pjesë janë gjithashtu në kohën që nga koha fanolit, janë emigrim i hershëm i para shumë dekadave që ka ndodhur. Nuk e kanë atë fuqinë që kanë emigracionin jonë që kemi në New York. E qartë. Mirë po, mundon, ka më punë shumë të njëra, unë e di, aty në Boston është shoqata Kosova, që disa herë për këtë programin Gift of Life, unë një këmë drejtuar që ndimojnë edhe ata i kanë dhënë. Ata janë shumë humanist dhe kom pas në emision nga Bostoni. Doktor, po duhet edhe një herë se bëra këtë prerje e kalim, por... Ju me që keni mu angazhu tash në këtë spitalin në New Jersey, apo? Po, në Bergen New Bridge. Po, ajo si nuk e ki shumë largë New Yorkun tash, aty a kime kalua të përfune ati ujit, lumit? Oshta po, oshta ajo Hudson River, lumi po, Hudson. Po, për më shku Manhattan. Edhe aty në është Bronx i Yonkers, po. Dështa Manhattanin është pak më largë. Okay. Mirë po, unë e di që mu vlavë jemë bëna në Bronx, edhe unë e di që është 35 minuta. Po, që është të diqka, edhe pse thojnë që rrugët e New Jersey janë si gjarëprore shumë, e merën si shembol më të ngatruarat, ndoshta. Kjo është prej leximeve, nuk e kam këtë përvoj. Por, në New Jersey, ju keni me ushtru profesionin në psikiatri, edhe... Sa ka ndiku, a ka studime të veçanta, sa ka ndiku COVID-i në thellimin e krizave mendore që mund të kenë pasur njerëzit, ose sa janë kriju problemet e reja pas COVID-it? Unë e tani nuk e kam shifrat e sakta, mirë po, jë mbon publikime që të rëgonë që numri, do më thonë, përqindja e rasteve të dhunës në familje është rritë, e vetë rasteve është rritë, përdërimi i substancave narkotike është rrit dhe ka pas efektet gjithbashme cilat kanë ndikuar në shëndetin mendor. Pa.
edhe tani, më thonë, unë vetëm sa po futëm në laminë psikiatrisë, edhe këto pyetje që janë specifike për psikiatrinë, ju mund të më bëni herën tjetër kur. Herën tjetër. Kam të pyet edhe se sa është vështirë më marr me këto raste. Po një më shumë, më thon drejt. Po e marr me mend që është pak më delikate. Shumë e entuziazmuar për këtë me program. Me u sfidua. Edhe sepse ai aty në spital ishin qenë gjitha. Mm-hmm. Do më thonë, gjithdo qënë që është psikiatri që bëhet në Amerikë, ishte në atë spital, se dhe spitali është shumë i madhë. Edhe mundësit për me mësu, janë shumë dhoja, edhe une si shumë ambicion, si mjek shumë ambicios, këmë dëshirë që ta mësoj gjithdo qënë në laminë psikiatri që bëhet në Amerikë, të jem gjenje ta praktikoj në dinë ndaj pacienta, po një kësisht ta si edhe në Kosovë. Po besoj që kemi pas rast njërë tjetër me zhvillu pak më shumë edhe këtë, sepse ka shumë teori, ose që COVID-i ka lënë pasoja, nështë asë cili prej nesh që kemi përjetu. Pa. Kjo ka ndiku shumë në psiqikën ose në aspektin mendor të njerëzve. Nise ne mund të fokusohemi në problemet e shëndetit mendor që në Kosovë. Unë e këmë po nga lojme, që dhuna në familje, si të mos dhuna dhe i femrës, është jashtë akonisht të lartë. Shumë e lartë. Do më thonë dhunë që përfëndon me vlasje, kështu me radhë. Pas taj, do më thonë, nuk e di sa është shkollave të vlasje në Kosovë. Mi për para luftes, mas luftes, kër unë kam qenë si student, në atë kohë, ka qenë alarmante, nuk e di tani. Edhe që gjitha këto mund parandalohen, përhandaluan për mes infrastrukturës, dhanje në shërbimeve, shërbime caktura psikiatrike, psikologike, një ngritje në numrit ekspertve, dhe më thonë që ne mos t'i bojmë dishka në psikiatri që është që smundit psikiatrike jonë si konsiderën matë stigmatizuar nga shëqëria. Mm. Për shemëll, nëse një mikë joni, apo mikë jona, e thendore nëse ka lëndime të rëpore, dhe shka në gjithë shkojmë me lullet, të vizitojmë me dhurata, kështë më radhë. Por, nëse në mikë, ose në mikë e juna, ka një problem. Depresion, ka një qërgëllim bipolar, ka një psikoz, atër njerëzit mundohen të largohen. E vërtet, edhe një farforme nuk e mbështet. Largohen. Edhe kjo që ka ndohë, kjo si rezultati kësaj, personat me smundje mendore atëherë hezitojnë që shkojnë diagnostikojnë, hezitojnë të kërkojnë ndihmë, sepse ata kanë frikë izolimin, kanë frikë stigmatizimin, edhe ne duhet që, domethënë, të bëjmë edukimin e popullsisë, por njëkohësisht të trajtojmë. Edhe gjona tjetër që desha të them, smundjet mendore marrin kohë gjatë për shërim. Për shembull, nëse një person e thendon se ka menor disa javë, disa le të themi muaj, është të rastet depresionë, të qëllimit bipolar, janë 6-7 muaj, një vetë, 2 vite, edhe ka herë, do njëherë më ndodhë që ne të mos kemi durimin e duar që të shohim rezultatet e terapisë. Pa pra. Unë ju uroj shumë shëndet juve mas pari, që me ju pas të shëndetshëm e të gatshëm për punat a pacient me cilët kimi u marrë, që në ka shumë sfiduese, e po besoj që herën tjetër kemi me bisedu pikrish për psikiatrin dhe rastet atje, e si mund të praktikojmë nështë ta pun të ngjashme dhe në Kosovë. Një dishka që dishërej të theksaj, unë i thashtë disa kolegëve të mi që janë kërësisht, disa nga mentorët të mi që janë nga lamia neurologjisë, kirurgjisë dhe kështu më radhë. Unë e dishërej që të identifikaj dhe gjenjë psikiatra që në Kosovë që në talmen mund të punojnë zbashku me mu, që mënyrë që unë të implementoj projekte të caktuar nga Amerika në Kosovë, unë du të kemë partnerë dhe kolegë që punojnë këtu. Shumë mirë, unë në pej në spitalin pjesë. A ta mërmenja mu këthy me punu këto? Po pa tjetër. Kjo është gjëja më e mirë, kjo është lajmi. Pa tjetër, tash nuk e di cila do tjetë varion dhe qëfar forma, por unë jam djali Kosovës dhe... Do t'jem gjithmonë për Kosovën për vendin tim. Kjo më pëlqeu shumë. Faleminderit, e me këtë po e mbyllim edhe këtë emision, ishte shumë kënaqësi t'ju kisha në emision. Ju faleminderit shumë për ftesën. Ju të shoj gjithatë mirë. Kënaqësi. Dëgjues të dashur, bisedua me doktor Gani Abazin, ekspert i politikave shëndetësore nga Harvardi, një mjek yni që ka marrë shumë nga Amerika, e ai tash dëshiron të jap kontributin e tij, qoftë atje, qoftë me pacientë të Kosovës. Në fokus të karrierës së tij, pra ka ndihmën për pacient kudo, në veçanti për pacient shqiptar në Kosovë.
Ne këtu ndahemi me këtë emision. Shëndet për ju e familjet tuaja e miru pafshim në Prishtinë.